Në salën e teatrit të qendrës kulturore të fëmijëve të Durrësit është zhvilluar konkursi zërve të rinj i titulluar Unë këndoj 2018. Konkursi zhvillua në disa faza dhe në fazën finale u përzgjodhën 15 këngët më të arrira, nga ku doli dhe kënga fituese. Në këtë veprimtari u dhanë dhe medaljet fituese në konkurset e matematikës të organizuara në Berat, ku talentet dursake kanë marrë 2 medalje të harta, si dhe shumë të tjera, duke nxjerrë fëmijët dursak në ballë të arritjeve mësimore dhe shkencore bashkëkohore. Lidhur me këtë veprimtari, Evni Çuni, drejtori i Qendrës Kulturore të Fëmijëve, është i shprehur. Kemi arritur sot në fazën finale, e cila ka përzgjedhur 15 këngët më të mira, nga cilat sot do dalë edhe kënga fituese. Po kështu, Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës, meqense është edhe në përfundim të vitit shkollor, vjen sot me rezultatet e arritura në Olimpiadën e 23 Ballkanike të Matematikës, nga e cila ka dalë fituese me 2 medalje ari për klasën e 8 dhe të 9. Në klasën e 8 nxënësi si Kallço ka fituar 97 pikë nga 100 të mundshme dhe në klasën e 9 nxënësi tjetër i shkollës Nën Tereza Klevi Sliperi ka marrë 92 pikë nga 100. Po ashtu janë marrë medalje të bronzit, të argjenta, gjithashtu kemi marrë nga 12 nxënës pjesëmarrës në Berat, kemi marrë 11 çmime dhe medalje. Evni Çuni ka vlerësuar shumë në këto veprimtari dhe punën e personelit mësimor dhe specialisteve në formimin kulturor artistik të brezit të ri dursak. Kupën e festivalit të konkursit Zërat e Ri Unë Këndoj 2018 e fitoi Klevisa Buzi.